I'm going to
Ekziston shoqata aktivata dhe jemi mësu që nga të tubime të tila dalin iniciativa të ndryshme. Propozoj edhe shpërdoj rrasin për këtu profesionisht edhe si aktivisht të njës dalë prej këti tubimi në iniciativ të formohet që është një akutur artistike Ragi Pasamitaj. Odi në shëtë të arsyshme me qenë se kemi si qdo anë e Kosovës edhe ne kemi e dëshmonë këti këtë. Pra unë si aktivisht dhe të marë shpërdoj iniciativin për formimin në shëtë Thank you.
Questa manifestazione con una sola persona che si sta contorazzando su tutto questo momento in cui non si sa come si deve fare. Facciamo contare in 20 secondi. Dhe ja këto tortura, vuajtje dhe inskenime që i kishte mbi kokë shkolla Shqipe, e deshi fati që të binin mbi kurrizin tonë, në mendjen tonë të stënga kuarinore. Shkollat Shqipe po funksionohen krahas vullnetit të nxënësve dhe kontributit të profesorëve që kanë krijuar shpirtin për shkollën Shqipe, ne jemi gjenerata e tretë që mbetëm jashtë objekteve shkollore. Ka një herë ke thuj bërbërimit vjene të merë, se valoj s'di dhe kësh ka përbua të bile ju mës të kom që të më thmi, e ku të shkë ishtë një të bërbërimi, unë është lirona. Sa ka mu të konë i dhonën mas qeshës komtare? A i thoi kë unë e vesh kom qef me për popull me punjue.
Nga Strelci njoftohemi për pozicionim të shtuar të policisë dhe civilëve serbë. Ata tër aktivitetin e tyre tash se fundi e kanë orientuar në plaçkitje dhe vjedhje, ndonëse shumë prej tyre këte e kanë pësuar më kohë. Në një komunikat të lëshuar nga forumi rinor në Deçan, Hasan Zema i kryetar pëton të gjithë të rinjët që janë jashtë kësaj zone e në veçanti studentet nga Universiteti i Prishtines që të kthehen për të vënë në mbrojtje të vatrave të tyre. Thank you.
Lavdi! Lavdi!
Në një komunikat publike për
përmes mjeteve të informimit juve të lidhje të rinjëve, e sidomos brezi studentor, qytetari dhe presidenti i rrugolla i qumë brezin e Republikës. Në fund të një qëshori, në fund të qëshori 1998, ju përgjigjen pozitivisht dhe kështu gjatë gjithë kohës treguan heroizmin dhe trimrin e tyre. Ne të gjitha betejat që u zhvilluan në rrafshin e Dukagjinit. Se po vjen me hongër dark, nona thëj ke, u vanun brez di shka u bo, kom kap telefonin, këta dytë spital ishin konë, plagosun mu, ka thë Ibrahimi, tha, gjerën, tha, bën që është mundësh, mu ishë me ardhë, tha se plagos jemi, dytë jemi në spital.
Tiranë, te 12 vite punove për të mirë në Kosovës. Nuk e kursyeve asë mundin asë jetën. Gjatë luftës, shtëpia jote ishte fuqi baroti, ishte depo e armëve, ishte selia e shtabit të luftës së armatosër. Te në ditën e 25 majt të 1998-ës, kura herojkisht Trimi Ismet Ukaj, nuk e hoqe pushkën krahu asë pendën dore. Vite me radhu hoqe forumin rinor, dega në desan të Ledekes. Ishë antare kryesisë të forumit rinor të Ledekes të Kosovës. Në të kuadër të rëndë të sanë që të ishën të dëllë e të pasën të